O Dionis Biba, pse jep ftesën TikTok? Në WhatsApp e bënin block, WhatsApp e bënin block, pse jep ftesë, me bëj gjo kush? Pse jep ftesë? Qyqa, e vrejta shpam TikTok, e pshiu, e shkoj e 100 e, pse jep ftesë WhatsApp në TikTok? A ke zote, a ke trua? A da famë tena, a jep pak famë në të në qikë? Pse jep ftesë shoku? E dison të në bo një diskë të shen, e maj men gjithë jetën. Ti nuk i di qa robi je, rëp ndajt fare, ti e qment këtë tron. Ti e lyran të bil, ti di nuk i di. Maj men e Dionis, maj men, ke block gjithë jetën, vdek shason ke block gjithë jetën. E shofim të she, i bën një disk të she, e shofim. O që jam unë jam budall të trunt, e bën te mu, i ish blogun në WhatsApp TikTok, e vrejta shpar me iku pekla. Qysha, e, nuk e di, nuk e di.